هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وفقها في الدين يا كريم. Pra, si që dini, sonte është vazhdimi i dersit të kaluar, mësimit të kaluar që ka të bëjë me fazat e davetit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ne javën e kaluar vetëm që të ndërlidhim temën, pasi që kjo temë edhe sonte ka të bëje me atë të kaluarën. Pra ne, si pas mësimit të kaluar e pamë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam thirrjen e filloi fshehu razi. Edhe kjo nuk ishte për diçka se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam frigohej për vetën e vetë, por ishtë mu për atë se të jetë mësim për ne dhe të na jep të kuptojmë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam neve se metoda e davetit e thirjes duhet të jetë elastike dhe duhet të merën parasysh kushtet, rrethonat dhe vendi ku gjemë. Prandaj, për të kuptuar atë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam davetin thirrje nuk e bëri fshehurazi për sigurinë e vet, diçka ne të gjithë kemi dëgjuar, për shembull kemi fakte kur Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i ofrojnë lloj-lloj gjërash për t'u larguar prej thirrjes në rrugë të Allahu Gjeleshanuhu. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nuk pranon të një gjatë të tilë. E kemi më të freskët edhe të gjithve, mendoj se në kujtohet rasti me Ebu Talibin. Ebu Talibi, migja i Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ishtë njeriu i cili e përkrahte pejgamberin alaihi sallatu wasallam edhe pse nuk e besante. Po ashtu kishte edhe autoritet dhe famë të madhe tek Kurejshitët apo në Mekë, migja i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj Kurejshitët, mushrikët, e shihnin se pengesë më e madhe është ajo se Ebu Talibi e përkrah Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Edhe një ditë për ditëve ata vendosën dhe thanë, ma kësaj duhet t'i japëm fund. Shkuan të Ebu Talibi edhe i thanë, o Ebu Talib, a nuk e dëgjuar se djali i vëllahut tënd në i fyen zotrat tonë edhe të rrit i ka prish, kanë fillu që pranojnë feja tjera, feja tjetër, në më thënë islami. Ato kanë mendohë se feja e tyre, në më thënë politeizmi, apo besimin në zotra të cilët vet i kanë ndërtu, është fe. Ebu Talibi, në kështu ka qenë, kisa ka disa variante, disa transmitime. Ebu Gjeli bashk me një grup të ti shkojnë të bisetojnë me Ebu Talibin. Edhe Ebu Gjeli, kjo ka ndodhë para vdekjes, para fërsisht të Ebu Talibit. Ebu Gjeli eshe, mlidhen njerëzit edhe ulen, afër Ebu Talibit ka pas vetëm një vend, vetëm për një person të ulet atë. Edhe Ebu Gjeli ka qenë dinak,
Thot më mirë unë ta zën atë vendin, ta zën unë atë vendin, se të vi dikush tjetër, e unë kur jam afër Ebu Talibit, atëherë kjo çka do të thotë? Kjo do të thotë se mund fjalët e mia Ebu Talibi më mirë ti pranoj. Më mirë të ndikoj në zemrën e ti. Edhe qohët prej vendit të vetë dhe ullet afer Ebu Talibit. Ebu Talibi, pasi që këta ankohen për djalin e vllaut të ti, dhe më dhëmë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, atër Ebu Talibi dërgon dikënd edhe thot, shko ta thirni, shkoni dhe thirnja Muhammedin. Erdhë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, erdhë aty, e pa se nuk ka vend, a për ndryshe, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam edhe si fëmi kur ka qenë, po edhe gjatë jetës në përgjithsi, ka qenë shumë i afërt me Ebu Talibin dhe Ebu Talibi shumë ka dashtë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. E shepi Ameli alaihi wasallam se nuk ka vend afër ti, afër gjagjau të ti, edhe ullet të dera, pe Ameli sallallahu alaihi wasallam. Filon Ebu Talibi edhe i thot, o djali vllaut tim, ç'është puna me ty? Ja këta kanë ardhë edhe po ankohen për sjelljet tua, ti po i thret njerëzit në një fe tjetër, edhe i le njerëzit të pa fe. Kështu po të akuzojnë këta. Përmendet në këtë transmitim që Ibni Gjeriri e për cilë, edhe po ashtu do më thënë e transmiton Ahmedi, Nesaiu, Tirmidhiu, prej Ibni Abbasit, do më thënë transmitimi sigur të ashtem, thot, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ndëgjon ata, edhe shumë i folen për Ahmedit alaihi wasallam, shumë i folen. Edhe më në fund, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam u tha, gjagjajt të vetë ju drejtu, i tha, o mi gjahim, unë nuk lërgohëm për e kësaj, unë nuk i thiri njerëzit në diçka që është e keqe, i thiri njerëzit vetëm të bashkohan rreth një fjale, rreth një fjale, si kur arabët të i bashkohan asaj fjale, asaj fjale, atëherë arabët thot do të sundojnë të gjithë botën dhe të tjerët thot do të nështrohen atyre. Qohët e Bugjeli edhe thot, jo një fjalë thot, ne jena në dakord që edhe 10 fjalë dhe t'i ndëgjojmë. Edhe 10 fjalë. Atëherë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam thot, apo transmitimi është Ebu Talibi e pyetën pejgamberin alayhis salam, i thot, po në çfarë fjalë ti i thret ata? Thot, unë i thras në fjalën, në një fjalë që është la ilaha illa Allah. Në këtë fjalë unë i thras. Nuk ka zot tjetër përveç Allahut. Pra nuk mund të jetë Allah zot, zotrat të cilat këta i ndreqin me duart e tyre. Kur e ndëgjojnë këtë fjalën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, atër thonë, e gjaale lë ilahe të ilahën wahida, zbret kja jetë, ka jeti, kja jetë, më thonë, fletë për këtë rast, inna hadha le shej unë ujab, thot, e Bugjeli dhe të tjerët, fillojnë të thonë, ki person, ki njeri, dhe më thonë Muhammedi, val, si mundet të thot një gjithë të tilë, si mund t'i bëje zotrat në një zot, duke pas shumë zotra, a i shëndron në një zot, si mundet të thot? Me dhe vërtet, ata, si pas mendimit të tyre, një gjithë e tilë është shumë e qudishme. Para me ndo, ku me di sfar i menqoraj,
apo sa i ditur. Pastaj, thot, fillojnë edhe t'i trondin teshat e tyre, në më dhënë si kur thonë, aman më pre këti. Pre Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, edhe disa pre tyre thonë, lenja se nuk ka zgjidhje me këtë. E tash, në një transmitim tjetër, thot, kur kanë ardh, edhe janë anku për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam të gjagja i ti, edhe Muhammedin sallallahu alaihi wasallam u ka thonë, se unë u thras juve në një zot, ata nuk kanë pranu normal, siç veprimet që i tregova deri tani, edhe pastaj Ebu Talibi, pasi që kanë shku ata, Ebu Talibi i ka thonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, o Muhammed, ti nuk je duke i thirur ato në diçka të keqe. E ka thonë këtë fjalë. Kur Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e dëgjon prej xhaxhait të tij një fjalë të tillë, atëherë tregon kujdes, më ka pas shpresë se xhaxhai i tij mos e ndon mendimin, edhe ka filluar të thrase në Islam. Derisa edhe ka zbrit ajeti innaka la tahdi man ahbabta, ti nuk mund ta udhëzosh në rrugën e Allahut xhaleshanu këtë duash. Por Allahu xhaleshanu ai që i udhëzon. A normal se Allahu xhaleshanu e ka caktuar që udhëzimi të jetë në bazë të vullnetit. Udhëzimi të jetë në bazë të vullnetit. Thot, unë i kam dhënë di rrugë. Rrugën e drejtë dhe rrugën e shtrembët. Nëse e zgjedh të drejtën, atëherë e gëzon udhëzimin e Allahut xhaleshanu. Nëse e zgjedh të shtrembërtën, atëherë normal do të thonë e meriton dënimin e Allahut xhaleshanu, nuk ka hidajet. Ndërsa në një transmetim tjetër theksohet se e njëta që u përmend, por pastaj është zhvillu mes Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe xhaxhait të tij një dialog. Xhaxhai i tij i thot në këtë transmetim, o biri i vllaut tim, si që sheh ti, edhe mua, edhe vetën tënde po e ngarkon shumë. A ka mundësi që ta lësh këtë punë? Atëherë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kur e pa se xhaxhai i tij ma ka fillu gati se edhe kushtet i vendoi Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, se deri atëherë vazhdimisht domethënë e ka përkrah Muhammedin sallallahu alaihi wasallam me një fjalë, domethënë ka fillu që pagës me vërejtje edhe ai. Atëherë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam për t'i tregu xhaxhait të tij se unë nuk e lën këtë punë asnjëherë, tha: "Law wudi'at ash-shamsu 'ala yaminik lindaju." Po ka diçka pse e theksoj këtë. O xhaxhaim, edhe sikur dielli të më vendohet mua në krahërorin e djathtë, në dorën e djathtë. Në dorën e djathtë të më vendohet. Dhe hëna në anën e majt, në dorën e majt, unë thot, këtë punë nuk e lo asë njëherë, deri se Allahu Gjeleshanuhu ta shpal këtë. Por nëse nuk bëhet për shemëll që të shpalët, që të realizohet, që të shfaqet fjala Allahu xhaleshanu nësit në sipërfaqen e tokës, unë thot, do të flijoj për një gjë të tillë deri në vdekje. Do me thonë, atë që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kur e ka bën që davetit të jetë në mënyrë të fshehur, për çfarë arsye pa bën?
Jo se është frik për vetën e vet. Se si kur të ishë frik për vetën e vet, nuk do të thonë të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam këtë fjalë. Po bile, në një transmitim tjetër thuhet, ka një transmitim tjetër thuhet, thot ju, këtë punë nuk mund të ndalni, edhe unë nuk ndalem, aqë keni shansa mundësi që të bëni një gjithë të tilë, sa që ka mundësi, sa që ka mundësi, ju të ndjezni, të ndizni djelin. A mundet? Pra, ashtë më thënë edhe keni ju mundësi të tilë që të përpiqeni e të mdalni mu nga një punë e tilë, nga rruga Allahu Gjeleshanu. Do më thënë, nuk ka të bëj as pak me atë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam gjoja se këna frigu për jetën e vetë edhe prandaj do më thënë e ka fillu në mënyrë të fshehur. Nuk ka të bëj. E të shkëtu do të mdalni në pak. Shqyqoni, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam që ka thonë, si kur djeli të më vendohet në dorën e djavë dhe hëna në dorën e majtë. Ato valë, pse djelin e tha në dorën e djavë, ndërsa hënën në dorën e majtë? Djetarët japën disa spjegime, thonë se normal të gjithë e dhimëne, djeli është burim i dritës. A dhe prandaj Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë në dorën e djathtë. E djathta vazhdimisht e dini, është domethënë për të mbarën. E djathta çka simbolizon? Simbolizon të mirën, të pastërtën, të kulluarën. A dhe prandaj me të djathën nuk lejohet që të bësh pastrimin e gjërave të ndyta. Njashtu, prandaj domethënë djeli çka është burimi i dritës. Ndërsa hënën ka thonë me në krahun apo në dorën e majt se hënë e qka bon, edhe ajo është një argument, edhe ajo është një argument i Allahu Gjeleshanuhu, një fakt, por në krahasim me djelin ajo e meriton të thuhet me të majten. Normal se edhe majta bon gjëra. Pse? Se ajo dritën, burimin e dritës e merë nga djeli. Ja, shqyqonin më thonë sa logike e ka thonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. E tash, këto vetëm për ilustrim tash. Thot, në kohën, ama ka të bëjë dhe më thonë me Hazreti Omerit. Në kohën Hazreti Omerit, një punëtor i ti, nën punës i ti, ka ardhë një ditë dhe i thot, Omer, unë kam pa në ëndër, si kur djeli dhe disa yje me të, edhe hëna, po ashtu edhe hëna me disa yje, i kishin shpallë luft njëra tjetërës, edhe bënin luft, grindeshin, sulmoheshin njëra me tjetërën. Omeri, shiqoni sa imprehet ka qenas të Omeri, lërpëmsi i ka pas adhe i këthjelët në mendim ka qenë i thot ti nga cila anë ishe nga anë e djelit apo nga anë e hanës a i thot unë ishe dhe nga anë e hanës thot me njëherë ti duhet apër dorheqe se ti nuk duhet të jesh punëtori im ti nuk duhet të jesh punëtori im. Ti, do më thonë, qenke nga ajon që nuk ka dritë, po e merë dritën për dikun tjetër, nuk më duhëm këso njerës mu. Edhe, transmitohet se ka thonë dorheqe, e ka largu prej punat. Para mendoni. Pra, këtu tash e dim se nuk ka ko, por kjo aludon edhe në atë se ku thot për Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ittaqi firasat al mu'mini fa innehu jara bi nuri imanihi au kema kal ke droj prej syqelsisë besimtarit
se ai shqyqon me dritën e besimit. Me dritën e besimit. Shqyqoni sa i thukt, edhe sa i qart, edhe sa i përpikt ka qenë Hazreti Omeri. Në bazë të ëndrës e ka pasë e ki person nuk është, nuk është burim drite. Nuk është për atyre që do të jetë kontribut njerëzimit. Njeri do më dhënë që nuk e meriton të udhëheq dikënd. Pra, jo se e ka ofendu diçka. Po Hazreti të Omeri nuk ka pranu që ajë të ketë punëtorë të cilët nuk jenë aktiva. Vazhdimisht ka dëshiru dhe ka tentu që punëtorët e ti të jenë si drita e diellit, si diellit të jenë. Që jenë burimor, që vetëm mapën, japën ata. Pra, pse thot duhet me ju pasdroj besimtarit, si qëllësi se besimtarit, sepse besimtari sheh me dritën e besimit. Tash, këtu për shembull kemi të flasëm boll, por pasi që temën dikun tjetër e kemi, inshallah do t'i vëjë radhën ndonjëherë tjetër. E tash, pra, përfundimi ishte se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e ka bën një gjë të tillë, që të na spjegoj neve pas, që të vëjmë thirësit, që të vëjmë pas, se da veti do më thonë është një çështje elastike, që ka të bëjë do më thonë me situatën e kohës dhe vendit. Dhe. E tash, nga tekstet e kaluara, të javës e kaluar, u përmend se edhe ata të cilët përqafuan islamin apo gjatë 3 viteve ata që përqafuan islamin ishin njerëz jo me autoritet aq, po njerëz do thonë të thjesht, njerëz të përzier mes dikush prej tyre ishte robër, dikush prej tyre ishte njeri i rëndomt, dikush prej tyre ishte edhe fukara, skamor. Ndërsa njerëz, kështu do më thonë me autoritet, shumë pak ishte, apo pasanika shumë pak ishte. Etash, a thunë valë, ku që ndronë hikmeti urtia Allahu Gjeleshanuhu në atë se pse Allahu Gjeleshanuhu shtetin e ti, themelet e shtetit, islam t'ingre me supat e njerëzve të cilët kanë qenë ose skamor, fukara, ose robër, ose të dobët, pa pas ndo një autoritet të madhë dhe të gëzoje në mesin e shoqërisë të tyre. Ku që ndronë ajo? Pra, kishtë mundësi, si që ka ndodhë, më pas kanë hynë e islamë dhe njërës me autoritet. Por në fillim, dhe më dhe sidomos 3 vitet e para, në fazën e parë, njërës të rëndomët. Aqë të rëndomët, sa që ju e kini ndëgju. Ka një rast Ebu Gjehli bashkëpunëtorët e ti bisedojnë edhe thonë, pse edhe ne për dinakrije kanë bëhat, pse edhe ne mos të kemi një mexhlis, një tubim me Muhammedin, sa to kanë fillu të kupën se Muhammedi a.s. po merë, po gëzon autoritet edhe vetëm po përhapët edhe zmadhohet autoriteti i ti. Edhe thonë, pse edhe ne mos e bëjmë një gjëtë të tilë, se ne thot, nëse rrim lark, atër thot, nuk dhët nga përmend as kush gjatë historisë, që gjoni që farë dinakrije ka pase.
Pra, edhe pse nuk e besojmë ne, ti kërkojmë atë një mexhlis ta mbaje, do më thoni takim, ku të takohen atë vetëm matë, edhe mos prezentojnë asë njëri pra e tyre që janë skamor, apo robër, edhe të nakoritin neve. Të shënohet në histori se Ebu Gjeli, ku me di shfar njeri aj, njeri u mëj i ullët, Firauni i dit, Firauni i Musajt, ka qenë kush? Firauni. A ndërsa Firauni i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, kush ka qenë? Apo i umetit islam pas Ebu Gjeli, njeri i mëj i ullët. Por a i ka ditë të mendoj. A dhe thot, mos vinë njerëzit ja thjesht edhe të ullën atë, kja kush zëmë Muhammedit, ti themi se ti, kur do të takohëna edhe kur do të qemë ne, atyre të tjerëve që atyve robërve, atyve njerëzve të zi, atyve njerëzve do thonë që nuk kam famë, ato thot mënja të thush të shohju, unë kam biset me njerëz ma special tash. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam gati se duke shpresu në atë se po fiton dhe një prej tyre, gati se po pranoj. Ku e përmendem se nëse Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka ndërmarrë diçka që nuk përputhet me drejtsinë e Allahut, Allahu xhaleshanu intervenon. Ajeti si thot? Ka dhe tjetër ajet ku thot ti duhet të durosh me ata njerëz. A mos dëshiron ti zbukurimin e kësa jete? Wasbir nefseke ma alledhine, jedaune rabbehum, bil gadati wal ashiji, juriduna wajha. O Muhammed, bën durim me ata njerëz të cilët ulen me ti, mëngjes dhe mbrëmje, vazhdimisht të përcjellin ti. A ata kanë për qëllim çka? Juriduna wajha. Kanë për qëllim hirin e Allahut xhaleshanuhu. Të arrin knaqësinë e Allahut xhaleshanuhu. Ti mos i shiqo ato se janë njerëz të rëndom, të thjesht, edhe tash të pranojsh kushtet e njerëzve do thonë që janë, nuk janë në rregull. Pra duhet të durosh. Edhe vazhdon ajeti të poshtë. ولا تطع من اغفلنا قلبه عن ذكرنا dhe mos i ndëgjo ata të cilët janë indiferent ndaj Allahut xhaleshanu, ndaj urdhave të Allahut xhaleshanu, nuk e pranojnë Allahun xhaleshanu. Pra me fjalë tjera, edhe pse ti ke dëshirë dhe mendon se mund të ketë ndonjë farë dobije në bisedim vetëm ato, por pasi që ata të kushzojnë që ti ofendojsh të tjera, të thush, e tash sop biseda për ju, tash kina bised me njëzë special, atër dhe më thonë, kjo nuk është në regull, ti duhet të durosh më ata. Pra, kjo, që ndodhi, se Allahu Zeleshanuhu e formoj faktikisht, e filloj themelin e shtetit islam me njerës të tjil, kjo ndodhi për disa shkaqe, por një prej atyre hikmeteve, urtive të Allahu xhaleshanu pse ka ndodhur kështu, është se një gjë e tjil është edhe fenomen i frytit të natyrshëm të përpjekjeve të gjithë pejgamberëve. Pra me fjalë tjera, të gjithë pejgamberët pa përjashtim punën e kanë pas të tillë. Apo me fjalë tjera, kush janë ata të cilët i kanë pranuar thirrjen e pejgamberëve? Janë njerëzit e rëndomt. Në fillim flas. Njerëz të rëndom, njerëz robër, njerëz të varfët. Pse? Se ne të gjithë e dim se fjalët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam
i kanë prek pik spari apo drejt për së drejti ma te për ku e kanë prek atë njëri që është feudal ashtu atë njëri që është me famë më të madhe a i frigohet për shembull nëse bisedojmë në tash dikush ka për një problem shembull edhe për një rrezik kush frigohet më tepër ai që ka më tepër diçka ai frigohet më tepër do të ndodhe një luftë po këtë çat ai që është që s'ka kurrë më pak do më tha a nuk është më pak pra pikë së pari do më thanë thirrja e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam u a ka prish punën kuj atyve që kanë pas autoritet autoritet që kanë pas ndërsa këta të tjerët bile e kanë gjithë vetën e tyre të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam bile edhe e kanë gjithë vetën e tyre të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam në ego e tash ne thamë se kjo është edhe fryti i të gjithë pejgamberëve ki fenomen ka qenë i vazhdueshëm të gjithë pejgamberët ja Allahu xhaleshanu në shënon edhe në Kuraneve për shembull disa jetë ka e marëm ajetin kuranor thot ma në rake illa besharëm mithlena wa ma në rake وَمَا نَرَاكَ اتَّبَعَكَ إِلَّا الَّذِينَ هُمْ أَرَاذِلُنَا بَادِيَ الرَّأْيِ Kjo është surja Hud, ajeti 27. Këtu, fletë do më thonë Allahu Gjeleshanuhu të regonë për popullin e Nuhit. Nuhi a.s. Qka boni? 950 vjet i thiri në besimin në Allahu Gjeleshanuhu popullin e ti. Paria e ti qka thonin thonin ma në rake illa besharëm mithlena o nuk po ne thot nuk të shohëm diçka tjetër të edhe ti e si kur ne njeri i thjesht që qoni të më nështë farë argumenti kanë pas që mos e pranojnë nuhin si për nga mer pse? Se edhe nuhi është do më thonë njeri si kur ato Wa ma nerake tëbaake illa lëdhina hum aradhiluna dhe ata të cilët të ndjekin të ju nuk jëmë diçka tjetër vetëm se njerëzit më të rëndomt më të poshtër më ndoj si mbas konceptit të tyre saj që është i dobë dhe më dhe një poshtër i poshtërum e pra si që e shihni Në më thonë, vetë ajeti kuranor të regon këtu, se edhe ata të cilet e kanë përqafu islamin në kohën e Nuhit, kush kanë qenë? Varfnjakë, apo njerëzit e dobët që nuk kanë pas autoritet në shoqërit e tyre. Po ashtu, e njëjta është edhe me Hazret Musën, Allahu Xhaleshanuhu, thot wa awrathna al-qawma alladhina kanu yustad'afuna fi mashariq al-ardi wa magharibaha wa magharibaha allati barakna fiha al-a'raf ayati 137 tregon Allahu xhaleshanu këtu për Firaunin edhe paria e tij se çka kanë fol por Allahu xhaleshanu i jep përgjigje thot kështu dhe ne i bëm trashigues të tokës të lingjes dhe të perendimit edhe të disa vendeve që ne i bekuam ko qëto njerës të cilët i konsideroishin ata njerës të vobek njerës të dobët pa autoritet kush ishin ata? Beni Israilet Dishka tjetër është dhe se bëni Israelet pastaj e humbën rrugën. Ajo dishka tjetër është. Pra, nga kjo që ka del, edhe nga shumë ajet e tjera, del se të gjithë për nga me lerët, filimin e kanë pas me njerës të rëndom.
me njerës të rëndomt. Por këtu ngelen diçka. Ngelen të feksohet edhe diçka tjetër. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kur i dërgonte shokët e tij për thirrje për davet, po ashtu edhe kur i thirrte Muhammedi sallallahu alaihi wasallam njerëzit për në islam, çka thonte? Un u thras që të largohi prej robrimit të njerëzve, mos robroni njëri tjetrin. Edhe prandaj kjo theksohet edhe më tepër, e kemi rastin për shembull në luftën e Kadisijes, kur Rabi' bin Amir, i cili ka qenë ushtar i thjesht Rustemit, komandantit të persianëve, i ka thonë, kur aje ka pyet, pse keni ardhur ju prej Arabisë atje e deri në Persi këtu? Qka u shtiju juve? A e qka tha? A e tha, ne kemi ardhur që të nxjerrim juve nga robërimi i robërve. Nga robërimi i robërve. Pse? Se ju qka boni? Ju e i adhuroni apo i respektoni ko njerëzit të cilët u përuleni, njerëzit të cilët që robër, robër të kujt, të Allahut. Pse kryetari juaj, apo ata njerëz të cilët kanë prestigj, apo autoritet, apo pasuri, pa marë parasysh, ata nuk janë të krijuar nga vetja e tyre. Ata i ka krijuar Allahu, pra janë robër. Pra ne thot, ne kemi ardhur që juve të nxjerrim nga robëria e atyre që janë robër, edhe të dëshmoni e të besoni ko Allahun xhaleshanuhu, të bëhi robër të vërtet të Allahut xhaleshanuhu, se njeriu nuk mund t'i përullet askuj jashtë Allahut xhaleshanuhu. Atëherë çka ndodhi? Të gjithë që ishin anësh, ushtarët që ishin anësh Rustemit, që ka thanë? Vallaj, Gjoditi thanë. Shumë bukur e ka thanë. Ne që ka bënë? Ne vetëm u përullje në atyre. Ashtë donë përullje, ne dini qëfar përullje ka. Përullje u bënë. Që ka thonat, është e kryer. Kjo me të vërtet, a dhe ato e robër, a dhe ato e kryes e sigur ne. Ku që ndronë ajo se pse ka të drejtaj më tepër? Edhe ata i ka linë nëna. Nëna e tyre nuk ka dalim prej nënës time, për shembo. Apo prej nënave tona. Të gjithve në ka linë nënat. Të sira gjënë njërës. Atër pse a i ta meritoje për ulljen time? A du ta meritoje kush? A i që të gjithve në ka krijuar. Filon të flasën për anësh. E tash këtu du më thonë darena. Kjo fjallë për ujdije ku i erth? U erth njërezve më të rëndom që ishin. Ashtu? Andërsa njërezve me autoritet, komandirave të tyne, komandantët të tyne, a si u erth? U erth si kur me ura ndo një flak, apo ndo një vetim. Ashtu, pse e prekën ata jo. Edhe prandaj, e rëndomt është që fillimi i thirjes të filloj me njërës të rëndom të cilat zemrat e tyre i kanë të pastra. Zemrat i kanë të pastra, nuk i kanë të përzira me gjëra të cilat ndikojnë pastaj edhe në devijimin e ti. Ma pak i kanë. Këto ma shumë ato ma pa. Pra, por këtu duhet të prekim edhe një çështje tjetër. Duhet të prekim edhe atë se nëse më kujtohet
orientalistët çka boshin, ata vazhdimisht mundoheshin që të thurin kurthe lloj-lloj iftiraje që si e si të dalën atë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nuk është i dërguar nga Allahu. Fjalet e tij nuk janë nga Allahu, për çka janë? Ato janë ose domethënë ndonjë ide janë shparaqit se si për shembull ta ndryshoja situatën politike apo shoqërore në atë vend ose diçka tjetër për shembull, të cilat nuk ka nevojë tash të përmendim ne. Edhe ato thonë, pra, pasi që njerëzit e rëndomt, do më thonë kjo ka qenë si rezultat i një mendimit të Muhammedit, i cili është përpjek me njerëzit e varfër, do më thonë, lëvizje idore arabe për t'i luftu feudalet. Ha? Kështu thonë ata. A u kuptonë? Pra, thonë, pasi që edhe ju e pranoni, edhe ashtu fakti, se njerëzit me njerëzit e rëndomt, është ngritur daveti, faktikisht daveti faza e parë, tre vite, do më thonë ajo është themeli, a themeli duhet të jetë sa më i fortë, që të mund të ndërtojsh pastaj, e të shprathot orientalistët, thonë e këtu kemi një vërejtje edhe që vërteton fjallën tonë se Muhammedi nuk ka qeni dërguar nga Allahu, pa ato mendime dhe më thonë i ka sa ju dal nga dal, dhe më thonë duke e pa varfërin e njerëzve, duke i pa robërit se si dënohën si eso, faktikisht dhe më thonë është lëvizje e gjathë e të gjathëve. Atër, shka është përgjigja? Përgjigja është se jo, nuk është ashtu. Po e vërteta është se si kurtisht kështu du më thënë se ka qenë levizje ideore arabe kjo, për të ngrit shoqërin, për të zhduk feudalet, për shemëll njerëzit e pasur se besoni që këtë mendim e thonë edhe në përshtetet socialiste arabe që janë. E thonë. Atje ka për shembull, më tash gati se fara e tyre u sos. Por që ka thonë, në libre e kena mësu, ato mësohat vëgjegisht në ato vende, ku bizotronë, do më thonë të arabët, socializmi. Që ka thonë? Thonë edhe një përpjekje o kjo. E kuj për të ngritur, për të shpëtuar masën punëtore, sa të jenë socialista, shdo, shprehen këtë mënirë, masën punëtore për njerëzve, do më thonë që vetëm u a kanë thith gjakun të tjerëve. Pra Muhammedi do t'ishtë kibur. A kupto? A kjo përputhët me kë? Përputhët me idene orientalistëve. Por ajo që e dështon këtë, është se si kur të ishë ashtu, atëherë dhët Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, apo bilansi i thirjes se Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, si pas tyre bilansi i thirjes i lëvizjes kombëtare, ashtu, sa ka qenë për 3 vite, sa? 40 vjetë. 40 vjetë. Si kur të ishë ashtu, atër nuk dhe t'ishte bilasi për 3 vite 40 vetë, dhe t'ishte me mija. Pse? Se me mija kanë qenë fukara të dobët. Du të këshin të gjua të rëfjallë në moment. Po ka qenë dikun tjetër problemi. Anë kuptoni? Si kur t'ishte me të vërdet levizje ideore Muhammedit sallallahu alaihi wasallam në krye me Muhammedin, a dhe kjo do më thënë ka buru nga klasa punëtore, kunder njerëzve që kanë jetu në koristët të tjerëve, atër shka? Për 3 vite, nuk do të ngelte numri bilansi i asaj levizje 40 vetë. 40 vetë,
4 individa, persona, po do të ishte me mija, se këto që e kam pranu 40 vet, a masa, apo shtajt të shprehe në mënirë të tyre, klasa punëtore, shembol, e disa kam qenë ato, me mira, do më thonë, klasa punëtore, apo njerëzit e rëndom, nuk e kanë pa shpëtimin e tyre të thirje Muhammedit sallallahu alajhi wasallam, se nuk ka pas bëje matë. Se sigur ta këshin pa, atër du ta përkrashin Muhammedit sallallahu alajhi wasallam. Pse? Ata që kanë bisundu, sa kanë qenë? Ato me dhjetra kanë qenë. Kanë qenë, ndoshta, edhe ma pak se 40 vetë. Këmë thëtë paria, disa njerës kanë qenë, që kanë bisundu. Pra, pasi që masa e rëndom, nuk e kam përkra të gjithë, por 40 njërës, kjo është një fakt, se nuk ka qenë, do më thonë, levizje e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, do një levizje kombëtare, ashtu, por ka qenë, diçka që nuk u ka konvenu edhe ative njërësve të rëndom, edhe atyre masas, nuk i ka konvenu, edhe prandaj se kanë pranu, s'ka pas të haje, s'ka pas asë gjo, si kur Muhammedi sallallahu alaihi wasallam një gjëtë të tilë të bënd, të atër të gjithë të përkrashin, edhe nuk shkon të tre vite, por, sa mbënda, ajtë themi ma te për një më të lotëve, duhet të zhdukeshin ato, pasë që masat, ama, ja e shifni, se gjdo gjo, është e që ka ndodhë, me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam është në mbikëqyrjen e veçantë të Allahut Gjeleshanu që mos ketë mundësi askush pastaj të thotë kështu ka qenë o pa ashtu ka qenë. Edhe që si që thash për fat të keq, dhe më thonë në shtetet arabe ku sundon socializmi e mësojnë këtë mënyrë. Thonë tamë Muhammedi ka qenë, domethënë kështu, por ka qenë edhe një lëvizje, dhe më thonë, e klasës punëtore, cila këtë qatë nuk di qka, të fjale, për fakt të këtë. Pra nga kjo, e kuptuam se cila arsiju ka qenë, apo qëfar hikmeti ka, nga jo se, dhe më thonë, themeli i shtetit i islam është ndërtu nga disa njërës të rëndon, jo nga masa, e përgjepon nga disa njerës të cilët kanë qenë dhe më thënë me numër deri këto, dhe më thënë deri bilansi i tre vjetorit ka qenë rezultat sa 40 vetë dhe më thënë persona. Pra, inshallah, në mësimin e ardhshëm dhe të flasëm tash për fazën e tjetër që është e faze e ditë thirja Sheshazi apo haptazi e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. E ta shpara se me përfunduam në qëllimisht edhe pak e do thonë ma shkurt e bëna, të tregoj diçka. Ne kina folë për shemëll, kina tregu se iniciativa e marur nga disa djetarë si Habib el Gjefri, Amr Khalidi, është i bashkangjitur në ata dhe një doktor tjetër Tariq Suwaidan e qujtë. Për shka ishte kjo, në më thënë kanë bëjt disa konferenca shtypi për kundër atyre vizatimeve që janë bë ndaj Muhammedit, për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam si ofendimu, së ne di. E ata, unë nuk më tregu se konferenca e parë është mbajt nga këto dietarë dhe shumë dietarë tjerë është mbajt në Egjipt në fillim me iniciativën e Amr Khalid. Ndërsa konferenca e dytë është mbajtur në Aman dhe për këtë u kum tregu. E tash pasi që ka zhvillimin këtë drejtim e shoh si të obligueshme që të u tregoj domethënë tash si qëndron situata. Tash është para njave këta domethënë persona kryesisht e kanë ndërmarrë edhe një iniciativë tjetër, kanë shkuar në Danimark. Para një jave, apo ma te për 15 ditë mund kese. Do shta dhe nuk mund kese, ashtu të më thë një jave me thonë, edhe kanë shku në Danimark.
E atje, normal, para se me shku në Danimark, faqen e Amr Khalidit, ndoshte e kini pa në internet që ashte, në përmet faqes së ti në internet, është bo edhe zgjedhja e disa intelektualve musliman të cilët do t'i shoqyren këto tre dietarë atje. Që ato mos shkojnë vetëm ligjërata t'japën, por kese edhe intelektual të cilët do të këmbejnë mendimin me të rritë atje. A, kupto? Do të këmbejnë mendimet. Edhe e zgjedhë në përmeta se faqe disa njerës. Thot, ka pas për shembull prej Jemenit, ka pas prej Jordanit, prej Egjiptit, ka pas prej Pakistanit, vetëm një kish pas. Mbrenda tyre ka pas edhe femna. Në më thënë muslimane. Edhe kryesore, ata shkojnë, atje, shkojnë, edhe e kanë pas planin e tyre se çka do të bëjnë. Ndër aktivitetet që i kanë ndërmarë ato atje, është edhe takimi me të rritë e Danimarkës. Dhe më thënë janë taku me të rritë e Danimarkës. Po ashtu, jenë taku edhe në prezencë, ka qenë aty do dhënë edhe kryetari i të rrimve të Danimarkës. Kryetari i të rrimve të Danimarkës. Edhe, qka janë ato dobit e udhëtimit të tyne? Thot, ne kemi shku që t'ua tregojm pasqyrën e vërtet të islamit. Edhe të asaj se sa është i vlefshëm Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Edhe prandaj do të kemi pas disa takime. Një takim kemi pas sot me televizorin, e tregon të cilin televizor, domethënë në Kopenhagen atje. Edhe normal domethënë i kanë pyetë njëri në ora 9, thot, unë e thot, Amr Khalidi e ka pas në ora 9, ku janë lajmet, dhe më thonë, zyrtare, lajmet ku më të ndëgjueshme që janë, më te për që i ndëgjojnë, thot, aty, dhe më thonë, unë kum pas rast që të drejtohem popullit të Danimarkës dhe të tregoj se kush është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, për të cilin ju ke i thonë, se kështo është apo ashtu është. Pra, thot, ne kemi ardhë të japëm pasqyrën e vërtet të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe folën e mbrenda disa minuta, më është dhonë 5 minuta. Foli. Ndërsa adha ati Tariq Suwaidanit, adha ati është dhonë, edhe Habib Ali al-Jafriut, adha ati është dhonë, po thot, paramendo, në më thënë, ne ecim në Kopenhagen, radio, mund të ndëgjysh e thotë radion, e cakto, e tregon dhe e cënë radio, duke fol, duke emitu fjalët e Habib al-Jafriut. Para me ndoni. Po ashtu, jenë taku për shembull edhe me gazetar. Pra ndaj thotë, e shkumja jonë atje, ka pas dhe më thënë dialog, pasqyrim dy apëm se kusha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, edhe nuk e lam, thot vetëm me kaq, por edhe polemizum, një pjesë e tretë ishte polemizim. Dhe më thënë, ju qka mendoni, ne qka mendojmë. Ju qka mendoni, ne qka mendojmë. Edhe thot, një prej atyre, aty prezent që ka qenë, ka pas normal, do më thënë edhe gazetar, edhe njërës tregon të kryetari i komunës ka qenë, nuk e di çka, do më thënë tregon të edhe njërës me autoritet kanë prezentu atë. Edhe njëri, thot një u quve dhe tha, prej atyre, kanë qenë edhe jo partia që është ekstreme. Po, edhe ato kanë qenë aty. Qohët një për atyre,
edhe u thot, ju jeni sikur një fëmi, para me do, sikur një fëmi i cili kur sulmohet nga dikush, edhe kërkoni që të gjithë klasa të kërkojnë falje. Më kërtoni, ju thot kështu jeni ju. Thot, sa ishte të uqu njëri prej neve, një prej prezentuzve atëri që ishte daneze, që nuk ka të boje me islamin, jo muslimane, uqu edhe tha, më falni, kjo nuk u takon muslimanve, por kjo në takon neve. Edhe të gjitha këto dhe më thonë janë emitu, janë emitu edhe jashtë. Gazetat, edhe normal më thonë këto kanë pasat bisedin e tyre, e gazetat të të më kryesore, më të daluara, fjalët, titujt më kryesor, i kanë pas të fjalët tona të sirët i kemi thënë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Do më thonë, dersu u shtregu edhe popullit të Danimarkës se kush është Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Do më thonë, kështë komplet, fjalët e tyne i kanë qitë në gazetë të nesërme. Edhe thotë, une, aja Amar Khalidi të regonte, thotë, unë e duke ecë rrugës, unë ndalë njëni. Ishte thot danes, edhe më tha, mbrëm të kom pa une në televizor. Mbrëm. Edhe ju falenderoj shumë, se ne i keni tregu se kush është Muhammedi, ne kemi një pasqyrim krejtësisht të kundërt. Edhe prandaj ne e kemi përkra, apo kemi qëndru indiferent. Dhe atyre vizatimeve. Ne kemi mendu se njeri i keq është, që e përkrah terorizmin, që e bën keq, ju me fjalët që ne i that, edhe në për gazeta, do më thënë që e keni fjalët tua që i kanë për cjell, do më thënë ne kemi, ne u kërkojmë falje juve. Ne duhet të kërkojmë falje. A i përmente edhe shumë gjëra, sukseset do më thënë rreth kësaj, e ma kryesor është të përmendi edhe diçka, por nuk e përmendi emnin, është se për fat të keq, gjithë të merita që e në bo, me ketë udhtim që e kanë bo ata, sa që të regon taj, se edhe tash, kanë vendosur rinistët, që vazhdimisht të kene, edhe kemi ende, thotë, këmbim mendimesh, dhe më thonë daveti, faktikisht. Ajo e pa mundur është që ato më se pranojnë islamin, më në fundë. Mendoj për tyre. Bukur një numër duhet të pranoje. A thotë, dhe më thonë të kemi vazhdimisht, kemi bërë lidhjen mes rinistëve musliman edhe rinistëve të danezve. Edhe më më rëndësi është edhe të uqu krijetari i të rinjve dhe tha, ne nuk i përkrahim ato mendime apo ato qëndrime që i kanë dërmarë gazetarët, apo filan gazetari pa marë pasysh. Pra ne u kuptojmë se edhe kërkojmë falje, se më të vërtet ne jemi dhe më thonë gabim. E tash, me gjithë këtë edhe me gjithë shumë gjarat të zirat unë nuk tash nuk mundi kreti për cjeli edhe i haroj, por edhe me fleti i kishte, kështë dhe më thënë me shënume, për sëri, për fat të keq, ka pas kritika, edhe ju bo kritika, e ndëgjova kritikën, se këto une e pash dhe për zreti, kanali i kra, dhe më thënë e për cjeli, për fat të keq, u qu një pre atyre, edhe tha, ju keni kritika prej filonit, djetarit që është shumë i njohur, unë nuk du të përmendi emi këto, s'ka nevoj të përmendi, e përmendi, për fat të keqë edhe i njohur është e ne, është dhe më thëmë për atimve me famë, për fat të keqë, kritika janë bo, këtyre vo janë bo, pse kanë shku atje, ti bënë gjithë të punë.
Gjyese ustimi time i tyre pa qenë për të përullë atyre. A e kundër ta i qitë të insertët atë kur i drejtohet se ju, ha, i thot, ju pse na bojkotoni neve njëri, i thot, për atyre. Thot, po ju as keni menduar as njëherë se ju me vite na bojkotoni ju neve. Mallat e vendeve arabe a shiten na për përëndim për shemëll. Po bile aq, po nuk shiten edhe mbrenda disa vendeve tjera arabe. Për këtë s'keni mendu. Pra nuk është uthimi tyre që ato t'u përullen. Por për shka? Për t'u atregu pasqyrën e vërtet të islamit dhe të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Por për fat të keq, dietar me fam, i njohur të gjithë, ai ka kritikuar një gjatë të për fat të keq. Pra kjo ishte unë e pashë, domethënë, të udhës që t'u jap informata, domethënë, për rrjedhimet e atyre iniciativat të cilat i kanë ndërmarrë ato prej fillimit, ama ato tash mendojnë një konferencë tjetër ta mbajnë të se pak gjysmë në nivel, inshallah. Pra kjo ishte për këtë person, alhamdulillahi rabbil alamin.